Data 17 është në fuqi sepse qeveria është kokëfort edhe me vendimet e saj dhe nuk don të lëviz. Ne nuk kërkojmë të aprishim festën e studentëve të rinj. Dhe ditën e hënë, nga ora 8 deri në 10, duhet procesi i prezantimit të studentëve të rinj nëpër fakultetet dhe universitetet e vendit. Dhe në orën 10, të gjithë personeli akademik, ndihmës akademik dhe administrativ, deri në 12 do të jetë përpara në oborrin e gjithë fakultetit. Këtë mënyrë kanë zgjedhur pedagogët e universiteteve publike për të nisur vitin e ri akademik, nëse qeveria nuk do të reagojë për kërkesat e tyre, në krye të cilave qëndron ajo për rritjen e pagës me 50% brenda 2 vitesh. Ndryshe nga dy protestat e shkuara, këtë herë në formën e një forumi pranë Universitetit të Arteve, pedagogët sollën argumentat e tyre për rreth një orë gjysmë. Fakti që jemi vendi i fundit në Europë për pagën e pedagogut, por jo vetëm më poshtë se Kosova dhe Maqedonia, por edhe më poshtë se Bosnia e Hercegovina, dhe këto janë të dhëna që vijnë nga komuniteti evropian. Gjykoj se është hipokrizi, paaftësi dhe diletantizëm që të cilën si argument projektet përstuar rrogat tona. Pse them këtë? Së pari, shumica të projekteve të komunitetit evropian nuk mund të kërkohen apo inicion nga ne, se ne nuk jemi pjesë e komunitetit evropian. Ne mund të jemi partner të ftuar nga një universitet pjesë e një komuniteti evropian, por edhe nëse vjen ndonjë ofertë e tillë, shumë rrallë shkojnë te pedagogët thjesht. Jetojmë në një shoqëri ku pedagogut mua më kërkohet të botoj artikuj në revista shkencore, të cilët kushtojnë më shumë se rroga ime. Në mbështetje të pedagogëve në protest dolën dhe studentët. Ndërkohë që ne studentët kërkojmë rimbursim, kërkojmë para sepse nuk po ja dalim të jetojmë tamam. Ai thot, ne do ju marrim lek juve dhe do ju rrisim pagat pedagogëve. Javën e shkuar, qeveria vendosi të rrisë pagat pedagogëve me 7% nga buxheti i shtetit, ndërsa këta të fundit thonë se rritja nuk mbulon as inflacionin, sa i përket shtesës prej 8%, që sipas ministres së arsimit do të lëvrohet nga fondet e universiteteve. Pedagogët mendojnë se tarifat e studentëve duhet u kthehen atyre përmes shërbimeve dhe jo të shkojnë për paga. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.